Un po, e, pa shta të uzon, më futa në mes. Ti ndaja. Po të di qanë bëllë. Sa shka? Kafe. Kafe grek apo amerikan? Sa të përqenë shka? Si më pus, më pus ti pra? Jo më pus ti. Jo më pus ti. Qa jeti? Unë jam unë ti jeti. Më pus pra? Jam pus pra. Qështë vedat i kuqë? Po se faqë. Më pus pra ti? Më shka me të skena dhe. Zdu pus me ka, pus bio natural. Pus e pra. Zdu. Po deshe. Se du, se du, se du, se du. Hajde, hajde, papo, papo. Te, te kele. Koli që greqismë, false, te bugu pra. Jo se nga kupton mura. Nga kupton dikush tjetë. Qe ti ka shiru ma bejo. Sa të thëndajnë që për ty? Si? Thëndajnë që për ty?